Në Tiranë organizua sot një konferencë rajonale mbi përballimin e ekstremizmit të dhunshëm. Përfaqësues nga vendet e Ballkanit, Bashkimi Evropian dhe Shteteve të Bashkuara diskutuan për të shtuar bashkëpunimin kundër terrorizmit dhe si ta parandalojnë atë me masa ekonomike, sociale dhe arsimore krahas atyre policore. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Takimi rajonal i ministrave të brendshëm nisi sot në Tiranë me pjesëmarrjen e 12 shteteve nga Ballkani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Ekstremizmi i dhunshëm dhe bashkëpunimi rajonal për të parandaluar këtë dukuri ishte në qendër të diskutimeve nga organizatorët shqiptarë dhe pjesëmarrësit e tjerë. Zëvendës sekretarja amerikane e Shtetit për Sigurinë Civile, Demokracinë dhe të Drejtat e Njeriut, Sara Sewall, tha se ky rajon ka një histori të pasur me bashkëtesën paqësore dhe tolerancën. Dhe kjo është e rëndësishme për banorët e vetë, sidomos për të rinjtë. As we work together to counter and prevent violent extremism ideologies from taking root in this region. Ne duhet punojmë së bashku që të parandalojmë ekstremizmin e dhunshëm dhe ideologjitë e dhunshme në këtë rajon, tha zonja Sewall. Këto janë bërë të rrezikshme më shumë se asnjëherë në histori. Asnjë rajon dhe asnjë qytet nuk është i mbrojtur nga këto sulme, tha ajo. Zonja Sewall tha se terroristët mobilizojnë të rinjtë për t'i përfshirë në veprime terroriste. Sipas saj, rruga e vetme për të përballur me këtë sfidë është bashkëpunimi me plane të qarta midis aktorëve vendas dhe ala ndërkombëtar kundër terrorizmit. These types of community-based initiatives must be expanded and become an integral component of. Këto lloj nismash vendore duhet të përhapen në funksion të strategjive rajonale kundër terrorizmit. Këto strategji rajonale me të cilat po përgatitemi për disa muajsh duhet të përfshijnë qeveritë qendrore dhe ato vendore në zbatimin e ligjit, forcimin e policisë dhe organizatat e shoqërisë civile, ekonomike, kulturore dhe fetare, thot zonja Sewall. Ajo tha se terroristët nuk shohin në kufi politik, prandaj bashkëpunimi i të gjithëve është i domosdoshëm sa herë që shohim se si ata radikalizojnë të rinj dhe i frymëzojnë për të kryer akte dhune. Parandalimi i terrorizmit sipas saj është nevoja që të shkojë edhe më tej në kohë. We are now focusing more attention on preventing our children from becoming terrorists. Ne po i kushtojmë tani më shumë kujdes edukimit të fëmijëve tan që të mos bëhen terroristë, zonja Sewall. Bashkëpunimi nis së pari nga zbulimi i natyrës së saktë të terrorizmit si kërcënim rajonal dhe vendor. Po ashtu duhen parë shkaqet e vërteta pse njerëzit radikalizohen edhe ushtrojnë dhunë. Së dyti duhet forcuar roli shoqërisë civile për të qëndruar pranë bashkësive në nevojë. Së bashku me udhëheqësit vendor dhe familjarët, shoqëria civile mund të bëjë një qendresë më të madhe ndaj shkaqeve të radikalizimit. Së treti, ne duhet ngrem lart të drejtat tona njerëzore dhe qytetare, të bashkësive fetare dhe etnike, dhe të mos lëm pas dore pakicat kombëtare, tha ajo. Rritnia ka nevojë për mesazhe pozitive mbi të ardhmen dhe ne duhet t'u tregojmë se kujdesemi për ta më shumë se sa fundamentalistët. Shërbimet sociale duhen përmirësuar, mundësitë ekonomike dhe arsimore duhen shtuar, sidomos për shtresat e diskriminuara. Të gjitha vendet së bashku mund të bëjnë shumë më tepër për parandalimin e këtyre krimeve dhe për të përballur këtë sfidë të terrorizmit, tha zonja Sewall. Shqipëria në këtë kuadër ka luajtur një rol kyç, duke u ofruar në mënyrë proaktive bashkë me partnerët, por edhe në rajon, akoma më shumë, për të shkëmbyer informacion dhe për të bërë operacionet përbashkëta, hetimet përbashkëta, që kanë sjellë rezultate të pamohueshme edhe në Shqipëri. Bashkëpunimi me agjensitë ligj zbatuese në vend, sot që flasim, ka sjellë rezultate të shkëlqyera, që së bashku me reformën ligjore dhe të legjislacionit penal, kanë ulur thuajse në zero numrin e shtetasve që mund të nisen drejt arenave të luftës, luftrat cilat nuk janë luftrat e vendit tonë. Takimi rajonal i ministrave të brendshëm u mbajt sot në Tiranë dhe erdhi pa kohë pas samitit që u organizua në Departamentin Amerikan të Shtetit në Washington me mbështetjen e presidentit Obama. Në të dyja takimet, ekstremizmi i dhunshëm u studiua si një sfidë globale. Shqipëria njihet si faktor me rëndësi në rajon për luftën kundër terrorizmit dhe ekstremizmit të dhunshëm. Ajo është pjesë e bashkëpunimit rajonal mes agjensive ligjzbatuese të rajonit me përballimin e këtyre akteve. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.